Përshëndetje dashur miq të emisionit Avantazh. Jemi përsëri sot së bashku për të diskutuar një prej temave që ne zgjedhim zakonisht për të diskutuar me ju, tema të cilat shumë pak ose as pak janë prekur për gjatë kohërave. Shpesh shikojmë këtë realitet të kohëve të sotme, një realitet pak sa të zymt dhe jo normal, një realitet i cili gjithmonë i vë shqiptar në pikpyetje dhe në pyetje të mëdha se pse ndodhin disa gjëra, si e kanë zënafillën dhe çfarë po ndodh me ne. Por, që ti hymë në themel kësaj pyetje dhe për të nxjerr shkaqet dhe pasojat e vërteta të kësaj tragjedie që po kalon populli shqiptar prej kohësh tashmë, sepse mund ta themi pa frikë që është tragjedi, sepse kemi kaluar në shumë vuajtje të mëdha dhe ende nuk kanë mbaruar kalvari i vuajtjeve të shqiptarëve, ku shikojmë që shumë shqiptar largohen masivisht edhe nuk po kanë të drejta edhe shumë gjëra tjera, por njëkohësisht duam të gjejmë tash dhe pyetjen që tham se përse. Ne këtë zanafil do të anisim që nga lufta e dytë botërore, që nga koha e luftës dytë botërore, kohë kur u formëzua dhe u formua pra Partia Komuniste Shqiptare, ose ajo parti e cila më mbrapa do të merrte pushtetin në Shqipëri për 30 vjet. Janë thënë dhe sërthënë shumë histori, por disa detaje nuk janë treguar kur. Sot do të jemi në këtë emision me profesorin zotin Saimir Lolja, i cili është lektor dhe shkencëtar në Kanada, në një prej universiteteve më të mëdha të Kanadas. Përshëndetje dhe mirë erdhe, zoti Saimir. Mirë dita, Aristotel dhe dëgjus, faleminderit që u lidhëm përsëri. Dhe sot ashtu si që bëm dhe hapjen e emisionit, do të trajtojmë pra këto problematika dhe këto pikpyetje të shumta që ngrihen për gjatë historisë së 100 vjetëve të fundit, ose më sakt të 80 vjetëve të fundit, kohë pra nga 1940 e këtej, kohë kur tham u formua ajo e ashtë quajtura Parti Komuniste Shqiptare, e cila më mbrapa mori pushtetin Shqipëri për 40 vjetë dhe pasaj dje se si degeneroi këto 30 vjetë e fundit. Por një kohësisht, duan të dim dhe se si lidhet historia me etimologjin, me Shqipen, me shkrimet, me fjalorët e botuar nga enciklopedia e Akademisë Shkencave të atyre viteve, pasi jo të gjitha punët janë bërë keq në ato momente, madje disa punë të atyre viteve janë me cilat ne ende mund të themi se kemi disa gjëra nduar. Me gjitha do të fillojmë njerë nga gjuha, si mendon, profesor, dhe pastaj do shkojmë po, vetë historia, pasi po. Ju jeni dhe një nga botuesit e një libri shumë të vlefshëm, Receta pa Komb, quhet ky libër, i cili shtjellon me detaje të gjithë këto rrjedhën e ngjarjeve dhe çdo kush që mund të lexojë këtë libër që nuk ka më shumë se 200 faqe, diçka më pak, mund të kuptoj, mund ta lexoj për 3-4 orë ose 5 orë shumëta dhe mund të kuptoj shumë mirë arsyet e të gjithë historiku dhe ngjarjeve që kemi ende në ditët e sotme. Megjithatë, para se të shkojmë te libri, i nderuar profesor, do doja që të na shpjegoje diçka në lidhje me etimologjinë, me shkronjat, me librin e botimit akademik të vitit 1980. Është ky fjalori i gjuhës sot me Shqipe, një fjalor i botuar në Tiran nga Akademia Shkencave në vitin 1980, apo jo? Të spjegojmë përmbajtjen pak të librit. Libri është i gjithanshëm. Libri është për lexuesin, nuk është libër i autorit. Sepse në libër çdo lexues me një herë fillon e ven punë mendjen dhe përvoja që ka pasur në jetën e tij. Historia, në rastin ton të shqiptarëve, të Shqipërisë zyrtare, është ndikuar shumë nga lojërat e perandorive të ndryshme. Dhe lojërat që janë luajtur janë lojëra zgjuarësie, që në anglisht i thonë intelligent games. Pra shërbimet që shpesh përdoret fjala në albanisht inteligjente, janë shërbime zgjuarësie. Dhe zgjuarësia tregohet duke krijuar skema shumë të holla, të padukshme, të cilët i kujtojnë se i kanë të tyret. Një shembull i tillë është edhe fjala çlirim, që brezi jon e kemi ndëgjuar gjatë gjithë jetës dhe vazhdon të përdoret.
Fjala çlirim është një fjalë e futur qëllimisht në fjalorin shqip nga këto shërbime zgjuarësie. Ajo u fut krijua komiteti kombëtar çlirimtar në vitin 1925. Në qofse I drejtohemi fjalorit të gjuhës shqipe, që është një fjalor I madh me ngjyrë të kuqe, dhe shifen gjithë fjalët që janë me gërmën Q, aty dallohet se vendosja e fjalës Q përpara një fjale I jep asaj fjale kuptim të kundërt. Dhe aty ka vetëm një shprehje që fjala Q përdoret për të krijuar fjalë me kuptim përforcues. Edhe kanë marrë si shembull vetëm fjalën çlirim. Fjalë të tjera nuk ka. Fjalët e tjera të gjitha kanë kuptim të kundërt. Pra, fjala çlirim do të thonë e kundërta e fjalës çlirim. Pra, çlirim do të thonë kushtim. Pra, me imtësi dhe zgjuarësi ajo fjalë u fut në përdorim. Kur po mbjellej lëvizja komuniste në Shqipëri. Dhe kjo mbjellej lëvizje slavë komuniste në Shqipëri, pak filluar nga fillimi I shekullit 20. Në vitin 1920 u krijua Federata Komuniste Balkanike, një organizat e drejtuar nga Rusia e madhe, e cila filloi për hapjen në për Europë. Qëllimi I tyre ishte që të krijonin në rajonin e Europës Jugullindore një federat komuniste balkanike. Pra që nga vitin 1920 ato filluan punën që të krijonin një organizat të tillë. Kjo është një element I politikës botnore perëndorake në lidhje me Europën Jugullindore. Në anën tjetër kemi një element, një faktor shumë të rëndësishëm, I cili ka përcaktuar në fakt të rrjedhën e Shqipërisë gjatë gjithë shekullit 20. Sepse ngjarjet e kohës së luftës së dytë botërore dhe më pas janë shumë të lidhura me periudhën para luftës së dytë botërore. Perëndoria britanike pa të bërë një marrëveshje perëndorake me perëndorinë franceze në vitin 1904. Ajo quhet Entente kordiale, marrëveshje e përzemërt. Pra ishte një marrëveshje perëndorake që mirënjohte zonat ku kishin ndikim secila dhe ndërkohë kërkonte që të bashkëpunonin bashkë. Në vitin 1907 Perëndoria Britanike krijoi një marrëveshje të ngjashme me Rusinë e Madhe. Dhe ajo u quajtë të dual entente, marrëveshje e dyfisht. Dhe këto së bashku pastaj u krijuan ato që njihet në histori si triple entente, marrëveshja e trefisht në vitin 1907. Dhe kjo marrëveshje e lartë mbi çdo lloj tjetër marrëveshje përcaktoi historinë e shekullit 20. Dhe ishte pikërisht në një anë lidhja entente Britani, Rusi, Francë dhe në anën tjetër ishte Austria, e mbështetur nga Gjermania dhe Italia, kur vendosi për të pasur apo jo një shtet shqiptar. Në qovë se lidhja entente do kishte patur lirit plot, nuk do ishte krijuar principata shqiptare në 29 korrik 1913. Prandaj Konti Leopold von Bertolt, që ishte ministri jashtëm I Austrisë, meriton të ketë një shtatore të lartë në kryeqytet, sepse falë këmbulljes tij u krijua Shqipëria dhe kjo që është e cuptuar, e cunguar nga çdo anë. Po, tani shkojmë tek lufta e dytë botërore ose tek vitet 40 e më mbrapa. U krijua Partia Komuniste dhe nën influencimin e Partisë Komuniste Jugosllave.
të asaj kohë, dhe çuditërisht mori një revansh shumë të madh dhe derisa mori dhe pushtetin më mbrapa dhe për hir të së vërtetës në një farë mënyre këto benefite ose këto resurse që kjo parti jugoslave komuniste jugoslave ja krijoi Partisë Komuniste Shqiptare ja ktheu në një farë mënyre dhe ndodhi ajo që ndodhi që shumë prej njerëzve shumë prej shqiptarëve adetarëve u persekutuan vetëm me kërkesën e Partisë Komuniste Jugoslave që më mbrapa u ri vlerësuan përsëri si Qenako Spiru ose Parashevi Qiriazi bashkë me familjen e vet e të tjerë persona të cilët më mbrapa u kuptua që ishte bërë gabim i qëllimshëm nga ana e Partisë Komuniste Jugoslave me kërkesën e tyre kështu me radhë. Por mollësisht na tregoni disa detaje nderuar, na tregoni disa detaje se si u bë ky manipulim, si erdhëm deri këtu, cilët janë faktorët e tjerë që ndikuan në marrjen e pushtetit nga Enver Hoxha. Përsëri është e lidhur me periudhën e fillimit të shekullit 20. Në vitin 1916, në Rusi u shkruajt kënga e luftës së shenjtë slave, kënga e gjihadit slave komunist, Zvjaçenaja vojna. Ajo u ripunu në vitin 1921 dhe është kënga që këndojë më shumë gjatë gjithë periudhës së luftës së dytë botënore. Kënga e luftës së shenjtë slave, kënga e gjihadit slave komunist. Dhe ajo vazhdon të këndohet sa herë që bëhen parakalimet në 9 maj në Moskë edhe tani. Pra, ajo luftë e shenjtë slave, ajo dëshirë për një luftë të shenjtë slave, për një luftë fetare slave, pa qenë shumë e fortë, veçanërisht para luftës së dytë botënore dhe gjatë luftës së dytë botënore. Prandaj ato investuan shumë për të mbjellur slavë komunizmin ndër shqiptar. Sepse gjërat janë shumë të lidhura dhe pak të flasim, gjërat janë shumë të lidhura. Kur u largu grupi që pat qeverisur qeverin për 6 muaj nga qershori 1924 deri në 10 tor 1924, grupi Fanolit që kryesoi nga Fanoli. Po. Ajo që ndodhi në qershor 1924 që një puç ushtarak kundër shtetit shqiptar. Puçi që një veprim ushtarak i bolshevikëve për të marrë pushtetin në Shqipëri. Edhe fashistët italian ndihmuan në atë drejtim që të vilni ndonjë frut nga ajo që po ndoste. Sepse ato qenë të veshur me uniformë të armatosur, me flamur, të organizuar, të stërvitur në rajonin e Vlonës, pak në rajonin e Korçës, sulmun, dorzun, morën pushtetin. Ajo periudhë që një periudhë e rrëmujshme, sepse ndërko që kërkoj të bëshin zgjedhje demokratike, vetëm zgjedhje demokratike, vetëm votime nuk u bënë. Grupimi që ishte me Ahmet Zogun në këshillën e spionazhit britanik kalua në Jugosllavi. Dhe përsëri me ndihmën e Britanisë ato u organizuan për të futur në Shqipëri. Kur përdorën mercenar jugoslav, mercenar shqiptar, rus të ikur nga revolucioni komunist në Rusi, kompania e naftës Anglo-Persian Oil Company, ajo mbuloj shpenzimet dhe ato sulmuan. Sulmuan dhe morën fuqin në fund të vjetorit 1924. Në 1925, Ahmet Zogu u bë nga presidentës publike, u bë i plot fuqishëm. Grupimi i Fanolit u lërgua me një anije ushtarak italiane. Dhe nga aty shumica shkoj në Vjenë dhe në Gjermani. Në mars të vitit 1925 ato krijuan Komitetin Nacional Revolucionar në Ullëzimet e Federatës Komuniste Balkanike. Pastaj një pjesë shkuan në Bashkimin Sovjetik dhe filluan të përgatiten në për kampe terroriste, gjihadiste,
për të kthyer në vendet e tyre, sepse atje kishte dhe xhihadistë të tjerë që stërviteshin për të shkuar në vende të ndryshme si në kohën e sotme. Prandaj mjafton të lexosh librin dhe të fillosh të bësh krahasimet e sotme, do të shohësh janë të njëjtat skema. Shumë nga ato që ishin stërvitur nëpër kampe terroriste slavo-komuniste u kthyen në Shqipëri. Për shembull Koço Pashko, i cili solli udhëzimet e fundit të Kominternit për të marrë pushtet me çfarë do lëmiti për të krijuar frontin të shoqëruar, frontin nacional liri dhënës, po që Shqipëri u përkthye çlirimtar dhe dal nga dalë të organizuan në formën e celulave të fjetura nga një anë, po në anën tjetër ishin vepruse sepse bëshin propagandë slavo-komuniste. Qenë dy lugje, dy kanale, ku derdhej propaganda komuniste. Një që Franca dhe derdhej në Korç, tjetra që Shkodra nga ana e Malit Zi. Partia Komuniste Jugoslave ju dha udhëzim nga Kominterni që të merrej drejt për drejti me ngritjen e rrjetit të gjihadistëve slavo komunist. Fjala këtu dalim pak me fjalën komunist. Komunist është një fjalë në anglisht, communist. Në albanisht quhet komunist. Në shqip quhet barabar, barbar. Pra, po themi, nëse themi slavo komunist, më saktë është të themi shqip slavo barbar. Pra, ato krijuan një rrjet spionazhi, një rrjet terrorist slavo barbar, kuptohet me shqip folës, ku përfaqësuesit jugoslav iknin e vinin her pas here për t'i patur nën kontroll. Vetëm masi ushtria gjermane, austriake, finlandeze, kroate, slovake, rumune, hungareze sulmuan tokat që Bashkimi Sovjetik pa pushtuar në Europën lindore në 22 qershor 1941. Vetëm atëherë erdhi urdhri që këto celula të riorganizoheshin, të krijoheshin një të shoqëruar parti dhe të hidheshin në veprim. Vetëm atëherë. Mbledhja e parë për të krijuar atë që quhet Partia Komuniste Shqiptare u bë në Vitomiric, në fshatin me kolon serb në Gjakov. Pastaj mbledhja e dytë për të cilën ne kemi ndëgjuar, kemi shkruar dhe kemi parë piktura, që thjesht një mbledhje riorganizimi, nuk që mbledhje partie. Ajo parti drejtoheshin nga dy përfaqësuesit jugoslav, ku ishte edhe Fadil Hoxha, i cili qej antari slavo komunistëve në Kosovë, dhe e dha udhëzimet e fundit ndaj përfaqësuesve të grupeve slavo komuniste që ishin në Shqipëri. Të gjitha këto bëheshin me dijenin e spionazhit britanik, sepse prandaj në libër një kapitull është quajtur Re Perandorake, bivendosin vende vende. Lidhja entente Rusi, Francë, Britani kishte raste kur ato përputheshin plotësisht në qëllime. Britanisë i shkonte për shtat që Shqipëria, trojet shqiptare të shkrishin në Jugosllavi, të shkrishin në Federatën Komuniste Ballkanike dhe Britania që ajo që e vendosi Ahmet Zogun dhe e bëri mbret, dhe Britania që ajo që masi shkoi Ahmet Zogun në Londër, i tha ndal, qofse do të rrish, rrisi njëri i thjesht, nuk je mbret ma, nuk e të drejt të flasish, të organizosh, të bësh ndonjë gjë. Dhe nga fundi i luftës, i tha, keni dal në pension, misioni ju i mbaroi. Të njëjtën gjë, ja than edhe mbretit, ishe një djalosh i ri, jugoslav, Petër Karagjorgjevicit, dhe atë e nxorën në pension. Sepse skema e organizimit të rajonit të Europës jugëndore kishte ndryshuar. Do ishte një federatë komuniste ballkanike. Nuk do kishte mbretër. Mbretit që ajo kishte vendosur dolën në pension. Partia Komuniste Shqiptare që e gjitha nën kujdesin e Britanisë. Edhe Enver Hoxha, që ne kemi ndëgjuar, lexuar shumë, sidomos brezi jon, që e një njeri i cili ishte agent i shërbimit të spionazhit shqiptar. Ai fillimisht shkoi në liceun francez në Korç, edhe mbarimi i shkollës
së ti aty është me pikpytje, sepse ishe njëri që nuk mësonte. Është vetëm një shënim i vogël në një gazet, ku thuhet se ndërsa dje nxorëm listën e notave të studentëve që mbaruan liceon, u bë një gabim dhe nuk futëm edhe këtë emër. Do më thanë, kjo është një emër i dhënë një copës gazete, një ditë më vonë. Derim tani, nuk ka dalë ndo një historian që të tregoj diplomën e ti të shkollës mesme. Pra, me këto kushte, a i shfëtoj shërbimit të detyrueshëm ushtarak që kishte shteti shqiptar, dhe ndërko, u dërgua në Montpellier, në Universitetin e Montpellier, në duke si student, me burs, me pare të shtetit shqiptar, për të studiuar gjoja atje. Në fakt u dërgua atje për të raportuar mbi lëvizjen komuniste që ishte përhapur tek studentët shqiptar që ishin atje. Sepse jugu i Francës, ai rajoni aty, Lyon, Montpellier, edhe tani është rajoni me ndikim nga Partia Komuniste. Dhe Partia Komuniste që është shumë e fuqishme në Francë, veçanërisht në vitet 1930, dhe gjatë luftës së Spanjës, Franca dhe Partia Komuniste Franceze ndihmoi shumë Kominternin, Bashkimin Sovjetik, që të stërvitishin, të grumulloheshin gjihadistët dhe të dërgoheshin në Spanjë për të luftuar në brigadat ndërkombëtare gjihadiste slavo-komuniste. Ato brigadat që krijoheshin e dërgoheshin në Spanjë për të luftuar qeverinë spanjolle, kombëtare, janë saksisht të njëjta me brigadat e tanishme gjihadiste islamiste vahabiste që u dërguan në Siri. Saksisht e njëjta gjë. Lidheshin nga përbot, rekrutoheshin nga përbot dhe dërgoheshin në luftë. Edhe nga Shqipëria ka pasur që në atë luftë, ka qenë Asim Vokshi, Mehmet Sheu e shumë të tjerë. Esakt, tu duhet shtoje pastaj Enveri, nga që nuk bërë gjë në universitetin në Montpellier, nuk bërë gjë. E dërguan në Paris, sepse dhe në Paris kishte të tjerë kundërshtar të qeverisë shqiptare. Pra, ndërko raporton të për shqiptarët të tjerë, ndërko dhe u rekrutu, bëndi një lojt të dyfisht. Nga aty e dërguan sekretar të legatës shqiptarë në Bruxelles. Pra, gjithë të lëvizje, janë lëvizje që i driton një shtet, një shërbim i shtet të një shtetit. Se ndryshe nuk i plotëson kushtet me i marrë të opozita shtetnore. Dhe me jetuar, edhe kur erdhi në Shqipëri, janë fotografit, atë e fillun të nxjerrin në dukes, kur ishte njëri që fliste në për balkone, dhe pa biles e dërguan përsëri në liceun francez të Korçës me qëllim që të raporton të aty sepse shërbimi fshetë shqiptar e dinte që në Korçë po mbilej edhe po përhapi lëvizja komuniste. Dhe aja tje kishte një pun fare të rëndon, kishte përgjegjës biblioteke, sepse vetëm frangjisht dinte, dhe i kishte dhënë tipte në fakt të lexonte një libër për etikën, për sjellje. Dal nga dal, ku erdhi puna, e futën në atë që quhen në grupet slavo-komuniste, në celula slavo-komuniste. E tërhoqi Koçatashko. Po nuk e dinte njëri, a ishte një yll në ngjitje i fjetur. Vetëm në mars të vitit 1943, përfaqësuesit jugoslav, kur bën një mbledhje në Labinot të Elbasanit, një konferencë që quhet, se përdorin dhe fjalë anglisht, conference, congress, conference, janë gjithë, prandaj libri është shumë i lidhur me Shqipën. Se në qofë se i përkthen fjalët Shqip, i përdor Shqip, gjërat shqipen ndryshe. Vetëm në vitin në mars të 1923 i doli pak emri në 2-3 dokumenta. Pa ishte një bullafiq që i lynte flokët me brillantin edhe kur rinte andej në përmale pasaj ma vonë. Se der në 1923 ishte në Tiranë.
biles kur kanë hy, kur të lexosh libr, po të lexohet libri I Zef Plumbit. Kur hyn dy brigadat partizane në Shkodër, njerëzit nuk e dishin kush ishte Enver Hoxha, sepse ato brigadat kur hyn në Shkodër mas u largua ushtria gjermane, ato thoshin Rof Tito dhe kishin flamurit jugoslav në dorë. Brigadat shqiptare apo jugoslave? Po. Jo, jo, shqiptare, ishin Rof Tito, ishin me flamur. Kush i komandonte? Me flamur jugoslav. Kush i komandonte? Koçotashko? Jo, Koçotashko nuk I komandonte më, ato ishin direkt pjesë e shtabit jugoslav. Pra, ato forca që ishin në Shqipëri, slavë komuniste, slavë barbare më saktë, ishin shtesë, ishin në nënvarësit plot të shtabit jugoslav. Dhe shtabi jugoslav, shtabi jugoslav për Shqipërin, praktikisht kyçë quhet shtabi I ushtrisë shqiptare, dhe forcat që ishin nën komandën e Napoleon Zervës në Çamri ishin të gjitha nën komandën e ushtrisë britanike. Të tre këto forca në tre vende u ndihmuan nga ushtria britanike me të gjitha llojet e materialeve ushtarake, me kuqe, me batanie, me fara, me ushqime, me municione, me mjeksi, me radiomarse. Në gjithë luftimet që janë bërë në Jugosllavi dhe në Shqipëri, jo betejë, në Shqipëri janë ka ndodhur luftime ndërmjet forcave e gjermane dhe aty në slavë komuniste, kanë marrë pjesë aeroplanët britanik në të gjitha luftimet. Biles shtabin e Titos në Jugosllavi, aeroplanët britanik e morën dhe e shpëtonë dhe e quen në bari, kur u rrethuan në një rast. Britanikët veç materialit ushtarake dhe ushqimeve të erdhen edhe monedat e arit si lumë, sterlinët. Dhe po t'i bëhet logaria, janë botuar shpenzimet që kanë bërë britanikët në Shqipëri. Shumica I ka kalu forcave slavë komuniste. Ato e kishë vendosër që më përpara si do jetë qeveria e Shqipërisë. U përpoqën forcat kombëtare që të bashkononin, kërkonin ndihmë dhe nuk I jepe. Harta dhe boja që do kishte Europa Jugendore ishte paracaktuar. Prandaj në maj të vitit 1944, I biri I Eles Ndreut, me emër një islam, Islam Eles Ndreut, kur takoj dy oficerit britanik, Julian Amerin dhe Billy McLean, I tha, kjo është shkruajtur në librin që Julian Ameri bëri në vitin 1928, bitë e Shqipës. A I tha, si që dini, janë tre parti politike në Shqipëri. Agendët e Gjermanisë, agendët e Rusisë dhe agendët e Anglisë. Ajo është e kuptueshme. Por ajo që asnjëri prej nesh nuk e kupton, është se pse agendët e Rusisë paguhen me armë anglisë. Kjo pyetje ngeli pa përgjigje për 40 vjet, derisa u botu ky libër. Pra edhe një herë, si do ishte Shqipëria, si do ishte regjimi politik në Shqipëri, ishte paracaktuar nga politika jashtë britanike. Ndërsa sot vazhdojmë në të njëjtën rrymë, në të njëjtat agenda dhe shikojmë përsëri të njëjtat rrugë, por në forma të tjera, që shqiptarët përsëri po çpopullohen, po në një farë mënyrë po polshojnë vendin pas viteve 90-ta. Dhe për hirtë të së vërtetës, është e vërteta që thua ti që Enver Hoxha u ngrit me anë të ndihmave të tjera që, si që I tha dhe ju, ruso-angleze, për shkak të konventave entente apo të lidhjeve entente që ata këshin bërë me një tjetrin, por në një farë mënyre u duk si kur pas viteve 50, Enver Hoxha si kur I la më njën këta dhe u lidhë më shumë me Stalinin derisa I ishte gjallë dhe bërë një lojtë dyfisht që ndodhi me këtë kohë, do në ky u shkëput në I farë njëre dhe doli pavleshën për këta tutor që e kishin agendë të tyre, apo ishte në një manevrim tjetër, si mund të kuptojmë këtë periud, 50 në 70 në kura ishte në logik në ti, se pas vitëve 70 dhjet që puna e ti mori fund. Po, Aristotel, të gjitha
ngjarjet dhe gjitha rrjedhjet e historisë janë të lidhura. Duke qenë se Federata Komuniste Ballkanike si projekt I ententes Rusi, Angli, Francë u prish, sepse në skenë hyri një perëndori e madhe tani Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Forcat slave komuniste bën përpjekjen që të kishin në këtë federatë ballkanike Greqinë. Prandaj ndodhi gjitha e luftë e madhe në Greqinë, ajo luftë civile, shumë e madhe. Ajo u prish, do të thonë ajo nuk u pushtu nga forca slave komuniste. Italia dhe Franca pas luftës së dytë botënore po ashtu që nën fuqinë e forcave komuniste. Dhe nëse nuk do ishte ndërhyrja amerikane e fshehtë dhe e hapur, edhe ato dy vende do ishin bërë shtesë tek bashkimi I republikave socialiste sovjetike. Sepse emërtimi Bashkim Republikave Socialiste Sovjetike është bashkim jo kombëtar. Pra çdo shtet që I bashkohesh atyre, thjesht I bashkohesh një organizimi më të madh. Kështu që ngeli vetëm tani Jugosavia dhe Shqipëria, që do krijoheshin Federatën Ballkanike. Në libër ka shumë element, ju e keni lexuar, por përfundimisht projekti Federatës Ballkanike Komuniste u prish në vitin 1948 prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët I dhanë Jugosavisë një detyrë tjetër, sepse Jugosavia ishte shtet artificial. Ententja krijoi tre Jugosavi në shekullin e 20. Jugosavia e parë kriju në 1 dhjetor 1918. Jugosavia e dytë në vitin 1929, e cila mbaroi në vitin 1941 kur u pushtu nga forcat e Boshtit. Pastaj u kriju Jugosavia e tretë në 1945, ajo që njihet si Federata Jugosllave, e cila deri në fund shekullit 20 pati shumë emra. E fundit fare që Jugosavia vetëm Serbi dhe Malizi që ne e njohim. Ky projekt I Federatës Ballkanike u prish në vitin 1948 edhe një herë. Sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës tani u bën udhëse të perëndimit në çështjet botënore. Meqense komunizmi që përhapur shumë dhe po përhapi shumë nëpër botë, për shembull filloi lufta e Koreas për të pushtuar komplet Korenë dhe pothuajse u pushtu Korea. Azia, Afrika, kudo po përhapi komunizmi. Në Vietnam. Vietnami, Indokina, kudo. Ishte një problem botënor. Kështu që Shtetet e Bashkuara I dhanë Jugosavisë një detyrë të shkëputej nga kampi slavë komunist dhe ndërkohë të krijonin lëvizjen e vendeve të pa angazhume. Do me thanë, do futishin atë lëvizje vende që do paraqitishin asjanse. Kur fillon Egjypti, India, vende të mëdha, vende në Amerikë, në Amerikë Jugut. Me këtë mënyrë, ju vu një kufi për hapjes së slavë komunistit në botë. Sepse, qose shohim sistemin e bashkimit të republikave socialiste sovjetike, ajo është një glob botënor, ku mbi të është drapërit dhe çekani, do më thanë e ishë një lëvizje gjihadiste, fetare, për të pushtu gjithë botën. Kështu në 1928, Jugosavia u shkëput ka kampi slavë komunist dhe mori detyrë tjetër. Kjo e nxori Shqipërinë, e cila ishte pothuajse duke u tretur në Jugosavi, tani e nxori veçan. U zhu të krijoi të mbajë një që quhet Kongresi I parë I Partisë Komuniste Shqiptare. Se s'kishte parti, kishte një që quhej Fronti Demokratik, që vetëm demokratik nuk ishte. U organizuan ato që njihen diversan, që nga emri është emër në anglisht diverse end, milingona të çfarë do llojshme, sepse ashtu ishin, ato ishin I tuf njerëzish të pa bashkuar me menime ndryshme, me stërvitje ndryshme, pa fikilje. Dhe ato u dërguan në Shqipëri, me një teatr tragjik,
nga 3 tetori 1949 deri në fund prillit 1954. Çdo herë që dërgoheshin, pothuajse çdo herë që dërgoheshin kapishin, diheshin para diheshin. Ai që një teatr tragjik. Ai u bë me qëllim që mërgata shqiptare që ishte jashtë, ai që ishte copa, ishin shpërndar njerëzit në Egjipt, në Siri, Itali, Amerikë, copa. Ajo mërgat nuk u arrit të kthehi në Shqipëri. I dorëzoheshin, u shkatoheshin, nuk u arrit. Se ishin shumë të shpërndar. Kështu që u organizuan në gjoja diversant, se po përdor fjalën në albanisht, u organizuan për të dorëzuar, në thojza për të riabdesuar. Dhe dishin, dështimet ishin të përhershme. Po thuj se për 5 vjet. Tani ndëgjojmë prallat e Kim Filbit, se Kim Filbi ishte ai që trastoi operacionet e fshehta. Jo, nuk je Kim Filbi që i trastoi operacionet. Sepse Kim Filbi qenë në ambasadën britanike si sekretar i parë i saj atje, po nën këtë titull ai ishte drejtuesi i shërbimit fshehtë britanik në Washington. Ndërkohë merrte pjesë në komitetin e përbashkët organizues të këtyre operacionet fshehta me shërbimin e fshehtë amerikan. Po ai që atje shumë pak, ka qenë afërsisht 13 muaj. Në shtatorin 1949, qershor 1951. Pastaj ai u largua për arsye se u zbulua ai dhe shokët e tij dhe u largu në Britani. Ndërkohë operacionet e fshehta të diversantëve por të ria dësuar në thonjza vazhdoni, në ishin fakt operacione dorëzimi, dërgo për t'i dorëzuar. Dhe qëllimi aty në operacioneve, që thjesht për të forcuar shtetin slavë komunist që u kriju në Shqipëri. Për të mbyllur akoma më shumë, për t'i vendosur klonet, i dim telat me, që ka qenë kufizmi me tela, ai që qëllimi aty në operacione, veç dorëzimi të njerëzve. Këtë dhuratë pas kemi nga anglezët. Operacioneve. Këtë dhuratë pas kemi nga anglezët. Këtë dhuratë në thonjza, sigurisht. Po. Mas këtyre operacioneve, mërgata shqiptare maroi. S'kishte më as frymëzim, as lëvizje, as fuqi, as maroi. S'kishte më interes, ishte, kur shikonte që njerëzit që çonte aty s'ktheshin më mbrapsht. Jo. Ishte thjesht operacion riadvetësimi në thonjza. Dhe për të mbajtër përsëri Shqipërin në vathën slavë komuniste, slavë bërbare, u udhëzua që ajtë vazhdojnë të lidhjet me Rusinë e madhe. Kur Rusia madhe u bë më shumë agresive, sepse filloi dhe shtoi bazën ushtarake në gjinin e Vlonës, u dha udhëzimi, largoni bazën, dhe vazhdoni qëndroni pushtet, dhe lidhuni me një vend tjetër komunist që ishte Kina. Radha. Po, qëllimi ishte me lanë Shqipërinë gjithmonë në ato ujra. Tani, në lidhe me industrit që ka ndodhër dhe zhvillimet që ka ndodhër industriale në Shqipëri, është e vërtet ato ka ndodhër dhe janë bërë, sepse ne i përkasim ati brezi që kemi punuar dhe i njofim ato gjëra. Tani çështja tjetër është, nëse ne sot pyesim ku janë ato? Se t'ia tregojmë brezave të ri tani që janë 30-40 vjeç, ti themi ka qenë kombinati metalurgjik, ka qenë minjera, ka qenë ushtria. Po çdo njeri tani do pyesë ku janë? Dakor kanë qenë, po ku janë? Tani një tjetër tani që është më i ri do pyesë, po më tregon një prallë? Se në qofë se themi ku janë, do t'i tregojmë ja ku janë. Sepse, qëfar vejmë rejtë tu në Kanada? Tu kam 21 vjetë. Tu nuk kam ndryshu gja. Ai bari, trotuari, Tema, janë po ato. Pra, në këtë rast e mund themi ka qenë dhe është, ja ku është. Kurse në Shqipëri u ndërtua një shtet privat. Tani, në qofë se ka tifozët lethojnë. Skuadra jonë ishte e fort, bëri gol, nemi të fort, e bëm gol.
qofse do flasim si tifoz. A ishte një shtet privat. Ne kemi jetu atë ko. Vdiqin viri në vitin 1985, gjithë gjerët fillun të shkojnë të poshë, në ropin. Ju kujtojt atëherë, në ato vite, erdhen ministrat e jashtëm të Gjermanisë, Strausi, Genscher, e Merat. Është diskutu dhe në libër, sepse çdo gjë është e lidhur, prandaj, gjërat janë shumë të lidhur. Ato erdhen dhe thanë, do ju ndihmojmë, vendet e punës nuk do ndryshojnë, po do ripërtërim gjithë industritë, universitetet, çdo gjë do ripërtërie, infrastruktura, rrugët, çdo gjë, ujërat, shkarkimet, çdo gjë. Diçka normale. Me udhëzimet e ententes, këto nuk lejohen. Tankist të Jugoslavëve, grupi i slavë komuniste që drejtoheshin Shqipërisë e mohoi dhe nuk e pranoi atë për të keqen e Shqipërisë. Biles kancelaria që është tani gjermane Merkel para shumë viteve kur shkoi në Kinë, e kam lexuar në gazetë në një bisedë që bëri me kryeministrin kines, ku përmenën, për çuditë e lexova, ishte në gazetë, ku përmenën Shqipërinë, dhe kryeministri kines i tha, e dinë se ju deshët të bëshit investime në Shqipërinë në vitin 1985. Po, po, tha jo, e dinë, dhe e dinë pse u prish dhe nga kush u prish. Dhe të gjitha udhëzimet dhe gjitha ndodhit që veçanërisht në vitet 80 janë të lidhura. Vitet 80 janë vitet e varfërisë në Shqipëri. U dhanë udhëzime për të tuvzu lepujt, karkalecat, pulat, kalastrenat, gjelat, lopët, derrat, zdojt. Ne, ju kujtohet? Po. Janë udhëzime qëllimisht. Dolën tolona, triska. Për të goditur sa më shumë atë vend dhe atë popull. Janë të njëjtët regjizor që kanë dhënë udhëzimin 1913, 1920, 24, vitet 30, 42, 44, 48, në gjithë vitet në shekullin 20. Profesor, me gjithë se jemi të kjo pikë, doja t'ju bëja dhe një pyetje tjetër. Në lidhje me ditët e sotme, dersa ka qenë kjo rrugë prej 100 vjetësh, a thua se ende nuk vazhdon, po një njëjta rrugë, ku shikojmë Ballkanin e hapur, apo të shqyer, apo ku diun se e cilësojnë disa shqiptarë të tjerë, a thua se po bëjnë Jugoslavin, apo ka një diçka tjetër? Jugoslavin nuk do ketë ma. Tre Jugoslavit qenë projekte të ententës. Kur ententja, pra Anglia, Rusia dhe Franca, ishin tre perandorit më të mëdha në botë. Ato ishin perëndërit udhëse. Për aty ne vendosin, veçanërisht nga perëndëria britanike. Ballkani i hapur e tjera të kujt janë? Të kuptoj. Tani janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që vendosin në botë, që drejtojnë, që udhëqin botë. Pra, rendi vjetër botëror ishte rendi entente. Ai rend është duke u formuar. U bë një përpjekje nga Brexit që ndodhi në Britani, është një përpjekje me u kthy në rendin e vjetër. Për mendimin tim, nuk do sjellë gjatë mirë. Nuk do funksionojë. Sepse nuk mund të thotë rendi i vjetër ka qenë rendi i vjetër. Tani perëndëria e re drejton një rend të ri botënor. Pra Jugosllavi nuk ka për të pasur më. Tani është një gjë që e ka dhe libri si veti, që në çfarë do lloj situate ne duhet të jemi të përgatitur. Është çështje zgjuarësie. Qofse ne do rrim kështu dhe themi ne kemi qenë, ne nuk duam. Kjo do të thonë që nuk je përgatitur. Sepse lojërat botërore nuk varen nga shtetet e vogla. Nuk varen. Po çfarë varet nga shtetet e vogla? Popujt ose grupet që janë më të shkollume në një vend. Që të përgatiten të mendojnë zgjidhje. Gjithmonë ka zgjidhje. Duhet punë. Nuk duhet qarje, me u qarë. Në qofë se do hapet
Zu ta përdor fjalën Ballkan, sepse na shpërdor qëllimisht në shekullin 19 për ta veçuar rajonin e Evropës Lindore për e çun Turqi. Pra, kur themi Ballkan, është pjesë e Turqisë. Është Europë Jug Lindore. Pra sa herë që përdoret fjala Ballkan, ka tingëllim të keq. Tani, në këtë lojë të madhe, kjo nuk varet në shqiptarët. Sepse nuk është gjë e mirë as me u bë i rich me umlet e me net. Duhet me u përgatit, duhet me paramendu për nesër, anë si punë shkolle. Në shkollë, ja them studentë, atë që po bëni këtë vit, nuk do më thanë se më rojë shkolla, që anë thjesht tërvitje për vitin tjetër. Apo jo? Sigurisht. Pra, këte lojnë në rastin tonë, në rajonin e Europës të juglindore, nuk e përcaktojnë shqiptarët, as këto shtetet e tjera, dvogla. Pra që ishë janë tani në këte lojnë, qërë do bash? Do qajsh, apo do përgatitesh, do sërvitesh, do menosh, do përparosh, do japish gjithje, do përhapesh. Po një pjesë, kjo është pyetje e madhe. Një pjesë e madhe. Një pjesë e madhe e intelektualëve shqiptar po përpiqen të bëjnë një kuvend mbar kombëtar me pjesëmarrjen e gjithë shqiptarëve nga diaspora. Dhe mendohet të organizojë. Shumë mirë, le ta bëjnë. Shumë mirë. 2022-shin. A është diçka e mirë pozitive kjo gjë që në emër të shqiptarëve të flitet, të ushtrohet presion mbi politikën dhe për të drejtat e shqiptarëve, kushdo që të jetë në pushtet, shumë mirë. Të ketë parasysh dhe kërkesat e këtij kuvendi. Eksakt. Aristotel, çdo lidhje, çdo punë që lidh shqiptarët është e mirë. Sepse çfarë ka ndodhur? Shqiptarët janë coptu dhe janë përçar. Kjo nuk është e mirë. Pra çdo gjë që lidh dhe e bën Shqipërinë më të madhe, më të madhe, më të madhe është e mirë. Sepse çesha shqiptare nuk është thjesht ajo që quhet Shqipëria e madhe që bëjnë propagandë këto që kemi ne për qark. Shqipëria është shumë herë më madhe se Shqipëria e madhe. Sepse për ne shifet kam frikë. Po çka keni frikë? Për ca njerëz, për një vend vogël? Jo, është Shqipëria shumë e madhe. Sepse tek ai shkrimi që bëra për rrënjët e fjalëve arb, alb, alb. Gjithë ato me raste. Vetëm në dy rajone malore të Alpëve franceze janë vetëm aty janë 50 fshatra shqiptar. Vetëm aty. Ju kuptoj. Pa llogarit Itali, pa llogarit historinë Romës. Po. Pa rregull edhe të para Romës, ku familjet Curri, Gegani, Kanini janë aty. Është histori shqiptare, shqip. Ato fjalët me të folur vendore, i thojnë Arbania, Arbana, Arba, mjafton të lexosh ato emra dhe ato pak fjalë aty, janë gjithë ato lidhura. Pra, ajo që kemi thënë shpesh, që civilizimi i kahershëm, i vjetër, ka qenë civilizim që i përket të parëve të shqiptarëve, ajo i trëm gjithë të tjerët. Dhe ndaj kanë ngritur dhe histori të reme, shtete të reme, që na kanë coptuar nga trungu i shtetit tonë dhe na kanë dhënë si sanduiç në mes për të na fragmentizuar. Është pikërisht kjo frikë. Saksisht. Dhe ndaj janë hedhur dhe parat lumë për të mos pasur kur shtet shqiptar, dhe ende nuk e kemi. E saksisht. Për qa e së ndo? Edhe, Aristotel, të shtoj diçka. Po, po. Lidhje me atë që në themi qamëri. Mhm. Ne i themi vetëm ati rajoni qamëri në Shqip, vetëm ati rajoni. Po, përdorimi fjallës qamëri dhe fjallës qamë dhe grek, i veçon qamët nga grekët. I kam shkryt të kaj artikulli për Greqinë, për ligjin, dhe të tashu qujtëm i ligjin e luftës. Sepse, qëllimisht, me qamë nën kuptohen arbanitasit musliman. Qamët janë mund të jenë të ndryshëm, janë arbanitas mbi gjithë. Në pjesën e Greqisë ne kemi arbanitas, ku ka arbanitas të krishterë dhe arbanitas musliman. Qëllimisht arbanitas dhe musliman në rajonin e qamërisë barazohen me emrin qam. Dhe thuhet, qamët, grekët i përzun qamët e tjerë.
kur thu grekët për zonë çamët, grekët e Greqisë, do mënë çamët kujt janë? Ku janë? Pra, luë është një lojë e zgjuar, e shërbimeve të zgjuarësis me fjalët. Është si puna e rajonit të Maqedonisë. Akoma shkruaj në për gazetë, Maqedonës dhe Shqiptarë. Që është gabim, është mbjellur qëllimisht. Aty ka Maqedonas, që do me thanë Maqedonas Shqiptar, Shqiptarët Maqedonis, dhe Slav, Arvacak. Ose njerës të asimiluar, se ka dhe shumë Shqiptarët asimiluar në Slav. Mirë, nana fetare pa diskutim dhe ajo, por është gabim, sepse kurse e ndërton mendimin gabim, edhe përfundimet do e në gabim. Pra po thej Maqedon dhe Shqiptar janë të ndryshëm. Përfundimit është gabim. Vlen të theksohet... Aty janë Maqedonas dhe Slav. Po, në këtë rast vlen të theksohet ekzistenca e Brankosinës, Sinadinovskit i cili vdiq vitin e kaluar ose eliminuan, po. I cili pohoi që nuk ishte aspak Slav, po ishte Shqiptari Krishterë në Majdoni. Dhe do të të hapte kishën Shqip. Dhe nuk e lejuan, dersa edhe fizikisht e eliminuan. Shërbimi dhe fsheta, jape në udhëzime, shumë të mprehta të fjalëve që do përdoren. Sepse çfar shkruan, çfar lexon, do më thanë çfar mendon, dhe çfar mendon, do më thanë çfar përfundon, ku arrin. Është lojë e zgjuar. Të shtoje pak... Aristotel lidhje me përsëri me luftën e dytë, me qenë si u tha çfarë ndodhi mas luftës dytë. Perëndëria britanike dhe perëndëria ruse, që në vitin 1907, kur bën atë marrëveshjen entente dy palqe, ato në fakt me atë rast caktuan vijë ndarëse të zonave të ndikimit, ku do ndikonte Nazi. Ku ishte ndikimi rus nazi dhe ku do ishte ndikimi britanik nazi. Për shembull Afganistani do ishte i diskutueshëm, pjesët vendet e tjera Kaukazi, gjithë ato vendet Kazakistani do ishin në ndikimin rus. Pjesa poshtë nazis do ishte në ndikimin britanik, Pakistani, Indit, gjithë ato Irani, Iraku, gjithë ato vende. Dhe ajo vijnë ndarëse vazhdoi edhe kënej drejt Evropës. Sepse ndërkohë ishin dhe interesat e naftës që u zvullu në ato vende, ka liber për atë punë. Kur shku në konferencen e Jaltës, tre presidentët, kryeministri Winston Churchill, Wilson. Cari Joseph Stalin dhe presidenti Amerikan Roosevelt, Churchilli dhe Stalini e kishin paravendosur bashk çfarë do bashin në Europën. Kështu që ato ishin tre, dy vetë me të njëjtin minim, kundrejt njërit, u vendos në Jalt në 25 shkurt 1945. Në Jalt është një qytet në Krime. Çfarë vendosen? Ato që vendosen aty veç dorëzimit të Gjermanisë, ato vendosen që do krijojë një që quhet perdja hekurt. Një perde, një vijë ndarëse që të ishte zgjatimi vijës ndarëse rusa, angleze, nazi. Ajo do ndante Gjermaninë dhe Evropën. Pjesa lindore e Evropës dhe ishte pjesa e pushtuar nga ushtria sovjetike, rusa. Po, kuptohet, marrëveshjet në Jaltë ishin jo të hapura. Spionazhi Gjerman e mori vesh këtë gjë. Marrëveshja e Jaltës mbledh janë zhbërë në 11 shkurt 1945. Më fal, në 11 shkurt që mbledhja e Jaltës, marrëveshja fundtar. Mas dy javësh, në 25 shkurt 1945, ministri gjerman i propagandës Goebbels mbajti një fjalim në radio që njihet me titullin Das Jahr 2000, viti 2000. Parashikon të Europën në vitin 2000. Midis atyre gjërave që i fliste në fjalim, që neve jemi duke mbrojtur Europën, ai përmendi se mbas luftës, Europa do ndahet nga një perde e hekur, bashkë se Gjermania do ndahet nga një perde e hekur.
në një anë lindore të pushtuar nga ushtria slavo barbare dhe nga ana perëndimore. Pastaj me 5 mars 1946 kryeministri britanik Winston Churchill e foli për herë të parë hapur projektin e perdës hekurt. Në një fjalim që majti në kolegjin Westminster në Missouri të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kështu që u zyrtarizu perdja e hekurt. Pra perdja e hekurt që një projekt i ententes që përfundonte atë vijën ndarëse ndërmjet perëndorimit. Ndërkohë, Shtetet Bashkuara krijuan një projekt të ri, luftën e ftohtë, e cila me kalimin e kohës e prishi perdën e hekur, dhe ne e di historinë e fundit të shekullit 20. Pra kemi një fërkim i cili vazhdon ndërmjet rendit vjetër dhe rendit të ri botënor. Janë gjitha të lidhura. Në rendin e ri botëror, pozicioni i shqiptarve tani është ndryshe. Dhe me qenë se shërbimet e fsheta të ententes e dini se çfarë do i nohte Jugosllavisë së tretë dhe veçanërisht Dardanisë që gabimisht quhet akoma Kosova Polje, fusha e mëllenjave, ato krijuan në Shqipëri atë që njihet Partia Demokratike, e cila është një vegël e ententes. Dhe me udhëzimet sakta ato realizuan në Shqipëri një revolucion të dytë komunist. Merje pronash, shkatërim pronash, pushtim tokash, përzënje njerëzish, vjedhje, zhvlecim të monedhës 10 herë, 20 herë në bank, çdo gjë është shkatërruar. U bë me qëllim dhe ai ligji i tokës 7501 ndodhi kur Partia Socialiste ishte në fuqi, në pushtet, u parashtrua nga Partia Demokratike, nga saksisht Gramos Pashka dhe Sali Berisha, dhe u pranua në kuvent. Pra është një teatër shumë i poshtër politik, në dy anë. Janë lojtarë, janë thjesht luajnë role. Saksisht luajnë role. Ordiner, më sakt, të urdhëruar. Të urdhëruar. Edhe në lidhje me antarësimin në të quajturin antarësim në konferencën islamike. Me udhëzime, sepse edhe pari 100 vjetës Shqipëria shifesh si mbetonin islamike osmane në Europë, që nuk e ka vendin në Europë. Kështu që dhe tani vazhdon të investohet në drejtim. E filloi në fillim e nisi Ramiz Alia kërkesën për antarësim në lëvizjen në e konferencës islamike. E nisi Ramiz Alia. E plotsoi Sali Berisha bashkë me ministrin Serreqit, ministrin e jashtëm, dhe shku në Arabi Saudite. Dhe ditën tjetër në mes kishin firmosur. Po, derim tani, nuk ka dalë ndo një kuvend që ta pranoj. Kuvend Shqipëri. Ashtë një, si thonjë, antarësim, si puna e kohës luftës së dytë botënore, antarësim personal, që Shqipëria ju bashkëngjit Italisë, perëndërisë italiane, gjatë luftës së dytë botënore. Po të gjitha e mbërë me qëllim. Dhe po me qëllim, u bën dhe ajo që njifet skema e firmave piramidale. U bën me qëllim të organizuar, të mirë organizuar. Të mirë organizuar nga shteti, me udhëzimin nga jashtë, para po nga të njëjtë regjisor. Dyshohet se financuan dhe luftën e Jugosllavisë, financuan serbët. Po, aty do dalë. Sepse njerëzit ishin kanë qenë sa brima muri ku njerëzit fuçit parën dhe merrshin një copë letër vërtetim. Gjëja më e poshtë nuk bëhet. Dhe në fund të ditës, ato parë në një thes, ose në një arë, derdhëshin në bankën e shtetit shqiptar. Çdo ditë. Nga çdo pikë që gomëllonte para, letër. Derdhëshin në bankën e shtetit shqiptar. Pra dije shumë mirë çfarë hynte, çfarë jo ditë, por çfarë derdhëshin në bankën e shtetit shqiptar çdo ditë. Monedh e vendit ose monedha të huaja. Dhe pastaj nodhi ajo që nodhi. Qëllimisht, veni flakon Shqipërisë. Pse? Sepse shërbimet e fsheta të ententes e dinin që Dardania ishte paravendosur ka Shtetet Bashkuara të lirojnë nga forcat serbe.
Kështu që qëllimi ishte, veni flakën Shqipërisë, pengoj njerëzit shqiptarët nga Dardania që do zhvendoseshin në Shqipëri. Duke mos hyrë njerëzit në Shqipëri, ato njerëz do ishin nëpër Kosovë, nëpër Dardani, nëpër fshatra, qytete, nëpër rrugë. Dhe ushtria që njihet ushtria qytetare e Kosovës nuk do mundet të luftonte duke pasur njerëzit civil nëpër këmbë. Në rast se Serbia nuk dorëzohej nga bombardimet, do bëhi hyrja toksore nga forcat e NATO-s. Po edhe një herë, nëse do kishte civil, nuk mund të bëhej luftë. Po vetëm kjo gjë nuk ju realizua në 97, sepse fuqia shqiptare kombëtare është shumë e madhe. Njerëzit hapën dyrët, NATO ndërhyri e vuri në qetësi vendin. Meqense nuk ju plotësu kjo gjë, në 98 në organizuan atë që dihet. Shkaktuan një vrasje të një deputeti, Azemajdari. Dhe sulmun qeverin, qëllimisht, edhe aty nuk i heci sepse u ndërhy. Dhe pasaj dim, ato që nodhëm për ta liru Kosovën nga forcat se serbe. Pra gjithë gjërat janë shumë të lidhur, nuk ka gjërë rasi në histori, në caktimin e njerëzve. Ne i shohim njerëzit, nga dalin, bajnë drejtus, nuk ka rasi. Nuk bësh do drejtus pa një miratim nga... Jo. Janë përzgjedhur. Njerëz që vinë nga diku jashtë të panjohur fare, që katapultojnë me njëherë në pushtet, pas një kontribut, pas një marrin drejtime partish të cilat pastaj çojnë drejt katastrofës. Por, si pas mendimi tuaj, në përmbyllje të këtij emisioni, që unë do të doja të zgjase pa fund, sepse... Jo të mund, po të gjithë shqiptarët në këto momente dëgjojnë me shumë këshëri. Fakte dhe histori të pathëna, ndoshta dikujt mund t'i trokasë jo mirë pasi e ka ditur ndryshe historinë, por duam, s'duam, kjo është e vërteta dhe nuk është puna të paragjykojmë, por është puna të vlerësojmë atë histori ashtu siç ka ndodhur dhe të kuptojmë për të mos u penguar më tej në rrugën tonë që do bëjmë, sepse ne na duhet të shikojmë dhe na e ardhmja. Çfarë mendon se duhet të bëjnë shqiptarët për të ardhmen, i dashur profesor? Po, Aristotel, është e vërtetë. Libri është si një bibël, në kuptimin që një fjali hap faqe tjera për çdo njeri, sepse çdo njeri ka përvojën e tij. Edhe një herë, siç u tha në fillim, duhet më përgatitur, duhet më qenë mendje hapur, sepse nuk ka të vërtet absolute. Gjë e parë që njeriu nevojitet bëj është krahasimi. Dëgjo dikë, krahasoje me një tjetër. Lexo diçka diku, krahasoje me diçka tjetër diku vend tjetër. Dhe njeriu nuk është i ngurt. Mendja e njeriu nuk do të thonë me qenë i ngurt. Prandaj njeriu gjithmonë lexon, vështron, shqyrton, krahason, biles njeriu nuk duhet ketë fri nga të vërtetat. Biles edhe nga mendimi kundër. Edhe njerë, duhet lexu, duhet mësu, duhet krahasu, duhet respektu njëri tjetëri, për të kuptuar. Duhet me qenë shqiptar, kombëtar. Duhet duash kombin atë dheun dhe jo ta shkatrosh atë, jo ta djegësh, jo ta dhunosh, jo ta rjepësh, ta vjedhësh, siç bëjnë politikanët. Nuk do të bësh shembull politikanëve. Dhe mbi të gjitha nuk duhet të vinë pas politikave të cilat janë të tredhuna ose politika të cilat orientojnë shqiptarët drejt gremines. Qartë, transparent. Unë nuk di se si t'ju falenderoj, dashur profesor. Do donim të rinë pafundësisht tam, por ja që edhe koha është disi e kufizuar në këto raste. Ne sigurisht do ta kemi dhe në faqen tonë të YouTube-it Alpo Televizion.al dhe i lutem gjithë shikuesve ta bëjnë subscribe kanalin tonë YouTube dhe të ndjekin dhe emisionet e tjera në vazhdim. Megjithatë, edhe njëherë falenderoj në emër të gjithë shqiptarëve që e kanë kuptuar mesazhin, që e kanë kuptuar historinë e vërtet, që din dhe duan të bëjnë kuptimin dhe dallimin e asaj çka ishte që nuk shkonte mirë me diçka që duhet për të pasur progres dhe për të ecur para.
Kështu që në këtë kontekst, unë ju falenderoj pa mas dhe shpresojmë që të jemi përsëri në një emision tjetër duke sqaruar edhe të tjera detaje rreth historive të cilat janë të pathëna. Misioni në fakt ky është të tregojmë diçka të pathën, diçka që heziton të thuhet dhe ju e thatë shumë bukur dhe arsye dhe të gjitha. Ndaj, nuk më ngjet gjë, vetëm t'ju falenderoj. Faleminderit, mirupafshim. Mirupafshim, mirupafshim dashur miq, edhe së bashku po ndajemi për sot duke ju uruar një mbrëmje sa më të këndshme. Faleminderit dhe mirupafshim në misionet e tjera.